Do shpërngullim sërish. Tu na në pun, sa po përmirësua, sepse Dea nga ka si obi qka kartë, ka stile dhe... Si quhet kjo? Më thuaj që jenë Prishtin, pa më thënë se jenë në Prishtin. Shumë jam. Hekër, sot është dita që do shohi bebin. Sot janë 24 javësh dhe kam takimin e radhës për të parë bebin. Sot duhet të bëhen matjet përsa i përket trurit, do shohim si është, peshën. Gjithashtu do flas me doktorin për analizat që kam për të bërë këtë periudhë. E mbani mend që kam shkuar kam bërë kontrollin për vlerat e hormonit të tiroides, TSH-it dhe më kanë dalë pak të larta dhe doktoresha endokrinologe që më ndjek, doktoresha Bariola, më ka rritur pak vlerat e eutheroksit që marr. Plus më pyeti nëse kam bërë akoma analizën e diabetit, e cila bëhet nga java 24 deri në javën e 28, pra është kjo periudha një mujore që bëhet. Dhe do pyes njerë doktorin kur do ta caktojmë që ta bëj. Kam kaluar faktikisht pak kohë dhe Hekri ishte kshu excited sot sepse tha mezi po pres, por ja ku është. Po na bëri një problem makina, na ngrit pak temperatura, kshu që duke pritur këtu mes shiut dhe ti drejtohemi spitalit Amerikan. Po bje shumë shi. Vizitën e mbaruam dhe sot ishte kontrolli i zemrës, se ndoshta ju thash trurit, nuk e di, kam filluar të harroj shumë. Dhe për 24 javë që jam çdo gjë dukej në rregull. Na bëri edhe disa foto të bukura të bebit, që do t'ja tregoj me disa video dhe do bëj disa analiza që i kam rutinë dhe tani do kthem sërish në punë. 3 days later. Hello. Ka Prishtina, ti kush spoileret në stugës. So, sot është të premte dhe sa po kam dalë nga puna. Ka që një avë shumë ngarkuar sepse kam pasur pak orare më të gjata. Por, finally, sot është të premte. Edhe pse nesër do punojmë, gjithmonë ka dhe një bat. Por, këtë herë do jetë një por pozitive, nesër vinë mami. Tani u bashkova me Hekrin. Është qethur. Është qethur Hekri, është qethur Rio. Dhe erdha ta marr sepse më duhet të iki deri në librari për të parë disa gjëra për një dhuratë. Pastaj nuk e di nëse do arrim të shkojmë sot tek observatori që e kanë hapur për të parë yjet, hënën e të tjerë. Sot është dhe festivali, po koncerti i Capital Tees. Kisha shumë dëshirë të shkoja, por jam pak e lodhur të mdritën dhe nuk e di a e përballoj të ri shumë orë në këmbë. Për këtë ndoshta më mirë jo. Që sa herë ka ullje, përfitoj blej shumë libra. Edhe loq ka këtu, në studime sipër. Pasi kaluam një orë atje, se sigurisht humbim, si gjithmonë. Mora dhuratën, dhe tani përshkojmë të hamë diçka, si e premte që është, unë dhe e këtë diçka shumë shpejt dhe easy. Ja dhe super lëshkani. Pasta 23. Opa. A ka miza. Më thuaj që jenë Prishtin, pa më thënë se jenë në Prishtin. Ku? O hekër. O zot, mu së shumë djek. Së është. E hëngre.
Kurse për ne popullin që s'kam ndjek, thjesht një mac and cheese, sepse është e vetmja lloj paste që më pëlqen këtu. Përndryshe, italianët do ma qenin blasfemi nëse do hasha pasta tjera këtu. Hamo, ishte pikante. S'ndjenjë sot kë. The next day. Si e dërmuar sot, por vendosa që bëj disa muffin veze, shpejt e shpejt, me domate, me djath, mund të shtoni çfarë perime që keni dëshirë për mëngjes, dhe ndërkohë do bëjmë pak muhabet bashkë. Po marr vezët e fshatit, që ne ka gjetë mami i Hekrit në Gjakov. Mbrëm kam ndetur deri vonë duke dëgjuar festivalin, koncertin, më saktë të Capital T's, ishte dhe Enkon. Nuk pata nevojë të shkoja se nga dhoma ime shihej çdo gjë, dëgjoj çdo gjë. Vu, edhe unë duke kërcy kështu, yeah! Se ndoli gjumë se s'kisha qa të bëja më. Pat që bëra një mask flokve, është ta mbani mend nga videot e para në YouTube, kush më ka ndjek që në fillim, që unë preferoj gjithmonë ta vendos maskën para se të bëj dushin, dhe pastaj të bëj dushin ta laj, ndërkohë që e lej të pushoj këtu në kokë. Do marr domate, se këto kokë ka qenë gjëja ime e preferuar. Dhe do ta coptoj në kubat vegjël. Sot, siç ju thash dhe mbrëm, vjen mami, por ajo do niset pak vonë sa, do niset rreth orës 2. Kështu që që do arri rreth orës 6, ndërkohë unë do jem në punë deri në 4 sot. Kam qenë të shtunën që shkoj, por më duhet të jem dhe këtë të shtunën. Ndërkohë kam rri unë tu poshtë këmbëve që më ndonë se jam duke prerë mish jo domate. Rio gjën e parë që bën sa po nashe që jemi zgjuar në mëngjes, na vjen, na përkëdhel, do të përkëdhelet. Një qenë lastit, si me pak fjallë. Në regull, ja ku kam coptuar të gjitha domatet, kam marrë dhe tepsim dhe do t'a bëj pak me gjalp ose me gjalp kokosi, çfarë të keni. E dini që kjo ndoshta mund tjetë ndër videot e fundit që bëjmë këtë kuzhinë, në këtë shtëpi. Sepse kemi disa të reja, do shprëngulemi sërisht. Siç më dëgjuat, kemi vendosur. Historia është pak shumë e gjatë dhe do shkojmë pak back në para disa muajsh. Në fillim të verës, ne kishim shumë dëshirë të sistemoheshim, mos të rrinim më me qera dhe filluam të kontrollonim për të blinim një shtëpi dhe kontrolluam, fillonim të studionim pak zonat në Prishtinë. Besoj që e mbani mend që ju thoja që jemi duke parë zonat ku mund na pëlqente, ku ishte zona që na përshtatej më shumë dhe me rion, edhe me bebin etj. Ndërkohë unë jam duke hedhur disa vestu tek pjata. Dhe një moment arrita të gjej një shtëpi që më pëlqente shumë. Në zonën e Prishtinës së Re. Dhe me çmim jo të paprekshëm, por me çmim të arsyeshëm. Megjithatë, ne tentuam që të bënim marrëveshjen dhe të blinim këtë shtëpi, por për disa arsye burokracie
lidhur me mua dhe me faktin që nuk jam shqiptare e Kosovës këtu, pra nuk jam në shtetëse, nuk arritëm do të mbyllim dealin. Dhe më erdhi shumë keq se ajo shtëpia ishte fikse siç e doja, me hapësirat që doja. Kishte edhe një pjesë garderobe në dhomën kryesore, kishte dy banjo, sallon të madh. I kishte tre dhoma gjumi, gjë që më interesonte shumë sepse një dhomë ne kemi dëshirë ta bëjmë si tip zyre, sepse ju dini që ndonjëherë na është dashur, sidomos vitet e shkuara të punonim nga shtëpia, na duhet ta shtym pak këtë gjë si projekt, si dëshirë për ta realizuar, derisa dhe unë të sistemohem me dokumentat këtu. Dhe kështu njerëz ishte që shorë kur na thanë që nuk bëhej. Ne vendosëm që të nisemi me pushime dhe të vazhdonim jetën. Por i thashë kjo që duhet pa tjetër që të ndrojmë shpinë, se ju e dini sa vogël është kjo, mund tjetë 50 metrë katror. Ja u kam të rëguar, është okej nëse je një person. Hajde dhe dy e kemi shtyrë, po nuk e di si, sepse nuk ka as dollap. Edhe sot që do vi mami, nuk e gjithmonë sa johemi që të rrim në një farë mënyrë komode, po nuk është një shtëpi komode që ti mund të presësh dikë, mund të rrish, mund ta shfrytëzosh. Siç kam qef unë dhe ta shfrytëzoj, kuzhina është kaq e vogël. Nuk më keni parë më që po gatuaj shumë sepse hapësira është kaq sa është. Kjo soba her djeg, her bën. Në kohë që po vazhdoj të i hedh kryp vezëve, fillova të shoh shtëpi me qira, sepse edhe këtu zona nuk na ka pëlqyer më. Ka shumë zhurmë, sidomos tani gjatë kohës që ka pasur emigrant, për shkak se jemi afër kafeve të vogla, sidomos të mërkurën dhe në fundjavë është e pamundur të hapësh dritare dhe ka bërë vap. Unë nuk isha ndërme në flia me kondicioner të koka, se nuk duhet ftohesha, ndërkohë po përzim këto. Por edhe djathin, këto kohë jemi duke përdorë djathin e presidentit. Dhe si që po thosha, këthejmë sërish të këmua beti kryesor. Këtu filluam nuk puna pëlqen më, përveç se fakti që shtëpia shumë e vogël dhe duhet pa tjetër të ndrojmë, për shkak të zhurmës, muaj e fundit ka qenë nga muajt më të qinë këtu, ka qenë e papërballueshme zhurma, duke qenë se kanë ardhur dhe këto emigrantët, nuk e di, kanë filluar duke bërë festa, duke u sjellë pak çuditshëm, gjë që nuk ndodh në vendet ku jetojnë, se atje duhet rrinë strikt, këtu vinë nuk e di sikur i lëshojnë nga zinxhirët dhe zhurmë, kemi të gjithë lloj gjëra që kanë bënë dhe me krimin, që më përpara në Prishtinë nuk bëj fjalë të ndodhnin, po më duket Prishtina si New York këto kohë, çdo ditë dëgjojmë jo vrasje, jo hëdh nga balkoni, jo bëri këtë, jo bëri atë. Gjë që është shumë e çuditshme se Prishtina njerëz është realisht shumë e sigurt, mendoj unë, është më sigurt dhe se Milano ku kam jetuar, është më sigurt dhe se Tirana në ca aspekte, sepse është vend i vogël dhe gjithë njohin njëri tjetrin, njihen ato vendet ku shkon secili e të tjerë. Por ka qenë një periudhë shumë e çuditshme këtu, nuk e di, ndoshta vapa, ndoshta çmendurit që u kthyen, nuk e di. Por siç po thosha, për ne tashmë është bërë shumë vështirë parkimi. Kjo zona, pjesa mbrapa e qafës Top Hana, njerëzit mendojnë që edhe trotuaret janë pronë e tyre, nuk e di, domethënë është bërë pak e pamundur këtu. Dhe kishim dëshirë për një zonë pak më të qetë, më familjare, pam disa lagje. Kemi vlerësuar disa, si që dini, dhe kisha filluar gjithë ditë, shikoja shtëpi me qira në shtëpi, më sakt banes, se shtëpia këtu në Kosovë është shtëpi private, por unë kam fjalën për apartament, sigurisht do na pëlqente edhe shtëpia, po i binte pastaj të punonim natë ditë vetëm për pagu qiranë e një shtëpie, se kushton shumë. Ndërkohë po thërmoj pak dhe djathnin. Dhe më në fund një ditë më në punë, nuk isha pacient në ato momente dhe po shija pak në telefon, tek merr jep më duke diçka e tillë që është këtu. Dhe duke parë aty ndoli një apartament që më pëlqente shumë. E pash, thash, okay, pas ka dritë, pas ka hapësirë, arredimi nuk është shumë i rëndë, se duhet diçka të thjeshtë. Edhe e marr më një herë, kontaktojmë. Por e shohim që çmimi ishte pak i lartë për ne
sepse kisha vendosur një buxhet të caktuar dhe nuk doja të shkoja përtej buxhetit. Nuk arritëm dot një marrëveshje për sa i përket aspektit ekonomik, siç thash, kishim një buxhet të caktuar. Unë kështu me zemrën dorë, se më pëlqeu shumë, vazhdoja kërkoja të tjera. Ndërkohë jam duke hedhur vezët këtu, pasi raha me krip. Por më duhet të bëj edhe një vezë tjetër. Dhe siç po thosha, unë mos zita çik se nuk arritëm dot ta mbyllim si diell. Vazhdova të shikoja shtëpitë tjera. Se na duhet të gjenim një shtëpi dhe i kam thënë edhe i thashë këtë brenda shtatorit. Dhe i thashë edhe që brenda shtatorit duhet patjetër të ndrojmë shtëpinë, se më pas unë rëndova më shumë. Futen do jem në tremujorin e 2 e 3, më falë, se tashmë jam në fund të tremujorit të 2. Nuk më përqente asgjë, unë nisëm për në Portugali. Ja, ku si duke në vezët këtu. Tada! Kam bërë gjithsej 8. Dhe tani do marrë këtë djathën dhe do t'ja hedhë sipër. Dhe qëtu, unë nisëm, edhe isha dëshpëruar, e këtë thoshtë dojgjem pa tjetër. Unë s'kisha shpresa fare. Kam parë dhe njerës që tani hedhen dhe spinaq këtyre muffins, por unë e preferoj më mirë me vetëm me perimet të tjera. Nuk e di pse spinaqin është atë zani nuk më pëlqen, edhe pse bën shumë mirë. Dhe dhe i herë e haj. Edhe shku me pushime, unë në këthin pushimeve pak e dëshpërua se për thusha e këtë si do t'ja bëjmë, si do t'ashtu, do t'ndrojmë shpinë. Më duket e pa mundur, e kështu me radhë. Ndërko, ja ku janë muffins, me vezë, dhe po i fusë në furë. Ula pak tu dhe sa të bëhen muffins. Dhe si që pëthësha që po këtheshëm nga pushimet dhe ishim në aeroport, dhe unë futa prapë duke kontroluar kisha kohë dhe futa duke kontroluar lajmërimet për shtëpinë. Ku shoh sërish shtëpinë? I them he këtyre çfarë po ndodhi, thashë kanë nxjerrë sërish shtëpinë. Që më pëlqente shumë që kisha parë një muaj më përpara. Edhe i them he këtë kontaktoj më një herë. Këtë herë më në fund arrim të bëjmë një deal. Zgjati pak procedurën e një javë, jo thuaj kështu, jo bëj kështu, jo ashtu. Por arritëm. Dhe ishte fillim korriku, pra kështë kaluar një muaj. Dhe mësa kështë në kaluar 2 muaj, se unë kështë filluar që në maj, që e pashë këtë shpim. Dhe kështu bëm kontraktën para 2 javësh. Dhe duhet të presim fillim shtatorin, fund gushtin fillim shtatorin të transferohemi. Dhe u gëzova shumë faktikisht që arritëm të mbyllim të deal, sepse duhet tani të sistemoj gjërat e bebit. I kam lënë të gjitha blerjet në mënyrë që të presë që të shkojmë të shpjeri dhe të sistemoj aty. Do kemë mundësi t'ja të regoj më në detaj dhe si do rrugulloj gjërat e bebit, si do rrugullojmë shpinë e të tjerë. Pra do kemi një transferim tjetër. Ky do jetë transferimi i tretë në një vit. Ka që kisha. Ja, u zgju dhe hekri, morning! Gjëja që më pëlqen më shumë është që këtu kemi dhe vend parkimi dhe nuk do rrim të stresojmë shumë se ku do parkojmë, se në qendër Prishtinës është bërë e pamundur. Mirë pra, kjo ishte muhabeti shpejt e shpejt, ndërkohë që muffins bëhen dhe do t'i kontrolloj pak hekri, unë do përfitoj nga rasti të bëj dushin. Meanwhile. Okej, eshtu na në punë, sa po përmirësua, sepse Dea nga ka sjerë diqka kart, ka stile dhe pse ka pushim sot. Dea, që si quhet kjo? Krilon me duqa. Krilon? Me duqa. Krilon me duqa, dhe t'ja të regoj. Njërës kini më shirë se nuk e di se qëfar është. Qikojeni, është hera e parë që e ha, me qëfar bëhet kjo Dea?
Me brëmë dhe me thonë, me besë. Okej. Kush e di recetën e plot, ta komentoj pashtë. Se e pashtë, ishim larkë, ishim shumë larkë. Hajtë, girls, na bëth mirë. One eternity later. Unë jam shpi, finally. Ajo që dëgjoni në sfond është mami, që sa po erdi, shkoj heke ta marë, sepse ba unë basi mbarova punën, unë gjita dola me rion për të bërë një gjiro, për të nxjerë pak, dhe më pas fillova të ngjisë shkallët, po kam 3-4 ditë që vetëm ngjisë dhe zbrisë shkallët deri në katë 7, dhe ashensori është, sepse ashensori është i prishur, dhe imaginonë, do me thonë, vështirësit, sepse jam rënduar. Por, përpara se të dalim, se do shkojmë të shohim Saturnin sot tek observatori Prishtinës, si që pa të thëmë, doja të tregoja dy gjëra që kam bler me ulje tek Dukagjini. Bleva këtë fjalorin që është në tre gjuhë, shqip, anglisht, italisht, i ilustruar, ishte realisht shumë i bukur. Dhe kushtonte nga 70 euro e bleva 10 euro, realisht ishte një super, super, super deal. Dhe sa herë unë shoh fjalore, enciklopedira ose gjëra të tjera në këtë deal, i blej, sepse nevermind duhen. Shumë i bukur. Shumë sa i bukur. Dhe tjetër, bleva shumë lirë, vetëm 5 euro, këtë librin Rritja e fëmijës në vitet e para. Përgjigje të gjitha pyetjeve tua, më duk shumë interesant. Ka shumë libra për fëmi, po kjo më pëlqeu, sepse në çdo fazë, gjumi, dalja e dhëmbëve, ndrimi pelenës, të gjitha kishte çdo pyetje që ne mund të na shkojë mendje dhe përgjigje, përveç se të listonin dhe aksesorët që mund t'i përdorësh, dhe kushtonte nga 15 euro për 0, pra bleva këto dy dillet, dhe këto fillova të lexoj më një herë, se për të krijuar disa idera. Duke qenë se në fund të muajit kalojmë në tremujorshin e tretë dhe duhet më fillu më përgatit njerëz. Duhet më fillu, avash, avash. Para se shkojmë të observatori që hapet në orën 10 për të parë Saturnin, jam këtu me mamin dhe po ndërlojmë tek ëmbëltorja Elida. Bëm një gjiron shesh faktikisht dhe po bëshin disa organizime, por vendosim si përfundim vim këtu afër observatorit, në mënyrë që mos ecim shumë pastaj, se dhe unë jam pak e lodhur. Ja, kam thënë atë 3 herë më duket, po së mbaj më ndë më tashmë. Unë do provoj një gjë që nuk e di si quhet, me gjem dhe banane. Kurse Hekri, of course, shampi thash. Shkall. Apo që mi stërvit të palat i shpis? Okej, ka pak rat dhe ulla një kariket. The next day. Jemi në Gjilan. Hello Gjilani. Kam ardhur, po përfitoj nga rasti që është mami, si gjithmonë, dhe kam ardhur që të shoh disa gjëra këtu tek një dyqan që e kisha parë online dhe më duk sikur kishte shumë gjëra, po do shohim tani. Mirë
pra mbaruam xhiron. Nuk dolëm pa gjë, se mami më bleu një gjë të vogël për bebin, do t'ja tregoj pak më vonë. Por dyqanin e ka online më dukej shumë i madh, por live ishte një sipërfaqe e vogël, produktet ishin të ngjeshura, por ndoshta kanë magazin shumë të madhe. Nuk e di, prisja shumë më shumë se u mësova ti në fushë Kosovë me dyqane pa fund. Tani jemi këtu përballë një tip qendrë tregtare Gjilanit dhe të marrim ndonjë akullore diçka përpara se të kthehemi sërish në Prishtinë. E pam dhe këtë qendrën tregtare këtu në Gjilan. Pas një granita, që këtu si thon granita faktikisht. Dhe tani do i drejtohemi Prishtinës sërish.